Bluzën serbisë, tha, në live, tha, me atë të serbisë, tha, ti nuk e di se kush jam unë, tha, unë jam ish ushtari UÇK-s, tha, mos fol për Kosovën. Do më thënë, që në këto momentin e para punës njerë, ai shqiptar, Ervin Baku shqiptar, si që jemi dhe ne. Tani, në momentin që unë lidhem me një televizion atje dhe flas për anën sportive që Bruti nuk ka ardhur as ke Serbia, as ke Gjermania, jo, po ka ardhur te Shqipëria. Ka ardhur te Shqipëria. Pastaj, te shteti amë. Pastaj, te shteti amë. Ja kam thënë dhe atyre që në kombëtaren kosovare, në kombëtaren, sepse trajneri Patatina, që është një miku im i Llapit, një klubi në Kosovë, thoshte gjithmonë që unë do shkoj në FIFA, do ankohem dhe do të them që Shqipëria nuk duhet marri futbollista që janë rritur dhe janë formuar në Kosovë. Që këtu... Si i kishte mbiemrin ky? Ky është Patatina. Tahir Patatina është trajneri i Llapit. Është ekipi një klub në Kosovë. Edhe ndërkohë ai flet shumë gabim, sepse ekipi kosovar aktualisht, që normalisht për mua, në mentalitet mund të jetë shumë herë më lart dhe Kosova mund të ketë shumë herë edhe më të mirë se Shqipëria, por them në mentalitetin futbollistave. Pse? Janë futbollista të tërë landit të rritur në jashtë Kosovës. Nuk kanë lidhje, janë shqiptar, kanë gjak shqiptari, por kanë lindur jashtë. Janë formuar në Basel, janë formuar në Gjermani, janë formuar në për ekipet zvicerane. Sepse Okej, mos kalojmë atje, po te kjo Matoshit. Jo, sepse kjo po pra, kjo ngatrroi këtë. Po pra, dhe ne jemi kom kosovar. Tha, mos e fy, fatikisht mos e fyej kombin kosovar. Tha ty. I tha Shako Hoxhës. Jo, te Shako Hoxha e di unë. Po. Kujtova se Jo, edhe mua ishte një kështu, kam qenë Tani si do i përgjigjesh ti kësaj që kom kosovar, kom shqiptar? Kom kosovar, po tani ç'është kom kosovar? Kjo është tezë serbe. Tani unë Kjo ti je serb. Unë nuk e di, nuk e di tash tani. Një kom kemi ne, një kom i shqiptar. Tani në momentin që shkoj në një emision ku flitet për sportin, sigurisht fjalën time për faktin që futbollistat e Kosovës janë futbollista shqiptar nga Kosova, që edhe kur janë rritur në Kosovë, janë rritur në Zvicër apo në Gjermani, pra, ata kanë të drejtën e tyre të zgjedhin o Shqipërinë o Kosovën. Një rast kur zgjodhi Belgjikën, sigurisht Adnan Jonuzi. Jonuzën e kanë bërë, po them, kupton. Edhe kjo s'më duket normale. Pse s'më duket normale? Po nuk më duket normale. Edhe i vajti tesa ti pastaj. Sepse asnjë si ka vajt parë. Kjo është një zgjidhje e futbollistit. Mirë, mirë, dakor, zgjidhje e futbollistit, po. Por të thuash ti që Bruti apo Daku, Shqipëria ja vodhi, ore kë vodhi? Jo, kjo është gabim. Ore kë vodhi Shqipëria, po them. Po mirë, sikur ti ke një shqiptar i Shqipërisë me Kosovën. Po nuk e marrin ata. Pse? Po sepse, po jo, as bëhet fjalë. Ah, prisë, është e fortë kjo, nuk e po, marrin? Jo. E sigurt? Asnjëherë. Do të thënë kombëtarja e Kosovës nuk merr asnjë futbollist të shqiptar të Shqipërisë? Është diskutuar një futbollist që luante me Ballkanin, po? Nazmi Gripshi. Po. Gjithmonë diskutohesh sepse është e di. Çfarë thua, nuk e marrin ata? E di si është kjo punë? Po? Kjo është kështu, në momentin që ty nuk të merr Shqipëria, po? Fare mirë, shiko, ka një gjë, kur nuk të merr kombëtarja, nuk do të thotë se ti nuk mund të jesh lojtar i mirë. Se ti mund të jesh futbollist i mirë. Po janë rrethanat. Problemi është që ne kur i grumbullojmë, sepse fakti është që Silvinjo kur erdhi puna për në Evropian, disa futbollistë me emër, mjafton të përmend Uzunin apo Cikalleshin që i kishin shërbyer skuadrës dhe në një moment caktuar, atje 27 burra të shkonin. Po nuk i mori. Po nuk i mori pra. Por kjo nuk do të thotë se ky nuk ishte pjesë e kombëtarës. Në Kosovë diskutohej që Nazmi Gripshi, lojtari rritur nga është nga Shqipëria. Po jo, nga qytet. Mos gaboj, duket se është nga Durrësia, nuk e di, nga Kavaja, nuk e di. Nuk ka luajtur me Skënderbeun e famshëm nëpër ndeshje dhe luante me Ballkanin. Një skuadër shumë e mirë, trajneri Lirdaja, dy herë në kompeticionet e Conference Ligës. Edhe diskutohesh ore që pse se merr Kosova, domethënë me ekipin më të mirë Ballkanin. Pse nuk e merr Kosova, nuk e grumbullonin. Domethënë deri tani nuk di shqiptar, sepse nuk di shqiptar nga Shqipëria të jetë pjesëtar i Kosovës. Ata i kanë dhe ajo që doja të dilja i thash, i kam thënë dhe edhe Tahir Patatinës, që shiko, futbollistët e Kosovës nuk janë të formuar në Kosovë. Meri të tërë, 11. Ata të kombëtarës. Ata të kombëtarës. Dhe i bie që po Kosova ku e ka pse i thret Kosova një futbollist që është formuar te Bazeli në Zvicër? Shumë mirë, shumë mirë. Po sepse ai thot kështu, unë do të daloj, thoshte, do të çoj në FIFA që futbollistët që janë formuar në Kosovë mos shkojnë ke Shqipëria. Domethënë. disa gjëra, domethënë që unë Ti je me këtë që ne duhet kemi një kombëtare, se kjo është diskutuar. Po sigurisht. Po. Ne duhet kemi një kombëtare, po, Shqipëri Kosovë. Ore, mund të ndodh? Shiko. Mund të ndodh? Landi, unë jam nga ata po? që si çdo njeri në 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 këtë ka ato ato pikëpamjet arsyet e veta. Shqipëria normalisht duhet të ketë një kombëtare, por por për të kaluar te një kombëtare, Kosova duhet të kalonte në stadin ku është tani, se tash unë po duket sikur po bëj dhe historianin ose politikanin. Po patjetër që duhet ta bësh historianin ose ti ke një histori në karrierën tënde. Unë di të them vetëm një gjë që, që? do bëheshe kështu siç u bë, po? që do të thotë se Gjermania lindore u nda me mur. Shumë bukur e e kape shumë bukur këtë. U nda me mur. Dhe ka pasur RFG RDG. A, si si? Ekipet kombëtare. Ore komunista dhe revizionista po. Po çfarë them, a ishin kështu? Po mirë, çfarë çfarë i bashkonte të dy ata? Edhe pse muri kalonte mu ke shtëpia e njonit, edhe te kushte çuni i xhajës vet ishte në Gjermani lindore, çuni i xhajës tjetër ishte në Gjermani perëndimore. Po. Se ishte ndarë shtëpia në mes. Po, e vërtetë është. E gjitha gjë. Pastaj u bashkuan. Më fal, e gjitha gjë ishte në Qipro. Qipro turke, Qipro hungareze, Qipro austriake. Dhe kur u bashkuan gjermanit, kishin kom, u bëjnë kombëtare. Por, por nuk mund të bashkoheshte Shqipëria ose në një të ardhme, në qoftë se s'do kalonte një shtet në vete. Më ky është kos, po. ky është ajo. Dhe pastaj janë etapat. Por, por kemi dhe një shans që ne ne kufizohemi, kufizohemi me shumë shqiptarfolës, se ne kufizohemi me Mal e Zi, ku brenda kemi shqiptar. Ne kemi Kosovën që është pjesa jona, edhe unë nuk e quaj. Apo shqiptarët e Maqedonisë? Kemi shqiptarët e Maqedonisë. Jo shqiptar folës, po shqiptar etnik. Ore shqiptar etnik. Domethënë, të gjithë këta tani Kosova do bëheshe një shtet në vete, do kishte një flamur, shumë nga kolegët e mi, shumë nga këto thonë që ore ç'është ai flamur, në Kosovë e thonë këtë gjë, ore ç'është ky flamur blu? Por sigurisht me që tash aty s'do vihesh me flamurin shqiptar, se do vihesh e një Kosova shtet në vete dhe pastaj është në dorë të Shqipërisë dhe të Kosovës bravo, shumë që ne bravo, bravo. të bëjmë, por një kombëtare e fortë Shqipëri-Kosovë do të ishte më tepër, sepse ne i bie që në eliminatore të, të luajmë me Kosovën. Se s'ka asnjë gjë të keqe. Po nëse ne kemi një kombëtare Shqipëri-Kosovë, si është ajo kombëtare? Do jetë, po po si do jetë? Shumë cilësore. Ore, shiko, unë në këto momente që flas unë e them pa doreza. Po t'i hysh kombëtares Kosovës me futbollistat që ka në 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 shumë drejtime është më është më e fortë se ne edhe për edhe për sa po po. Okej. Okay. Që nga tani që nga uh, vinte vinte kjo ndeshja për ta mbyllur këtë të Serbisë. Ti parashikon që të ndodh i njëjti skenar kur të luhet ndeshja në Serbi? Tashti, tani unë parashikoj, unë çdo gjë e parashikoj. Domethënë, kupton? Ndodh, ëh? Sepse edhe pse ndeshja, domethënë, atje nuk do luhet në Beograd. Ku do luhet? Ë, më duket se do luhet në Novi Sad. Në Novi Sad. Më duket se do luhet në Novi Sad. Është më keq. Po jo, Nëse nuk ka rëndësi sepse stadiumi sigurisht mund të jetë më i vogël, mund të jetë sepse stadiumi atje ku Ti do shkosh? Ku po sigurisht më, po sigurisht më do shkoj. Në po do shkosh. Po, po nuk ka rëndësi më. Unë jam stadium pak rëndësi. Oland. Mendoj që mund ndodh diçka? Oland ka ka një gjë. Në të tilla raste e rëndësishme të jesh në stadium. Unë për të shkuar në stadium ti e di shumë mirë, mënyrat janë akreditimi, nuk diskutohet fare. Unë dhe biletën që ma kishin prerë ata, sigurisht ishte një biletë shumë simbolike. Sa ishte bileta? Të mos gaboj, nuk e di sa ishte, ja 12 euro më duket, diçka e tillë. Okej, ti parashikoj që mund të ketë Unë unë e parashikoj sepse po? sepse janë ata të paparashikueshëm. Janë a Ata janë të paparashikueshëm. Kjo është. Tani, foto tjetër, futbollistët që ka thirrur Silvinjo. Ta marrim me radhë ndeshjen tonë. Tani, Tami, ë portier, tani e para një herë mund të përcaktosh pak a shumë cili do jetë formacioni? Shiko, formacioni në portë. Format Strakosha. Nuk do jetë Sheri? As nuk nuk po di, pa, nuk diskutoj po fare. S'ka në një formë të mirë Strakosha. Nuk diskutoj fare. Jo. E shikon, e shikon kështu nga aktualisht nga jo, prejardhja. Jo, e di si e shikoj, nuk e shikoj nga prejardhja. Aktualisht ka Nuk është i sigurt. Aktualisht ka kaluar te AEK-u, luan kampionatin grek. Po nuk të jep siguri jo Tami tani. Ça Strakosha ka lënë nam me gafa. Tashti më pyete kush do luaj apo më pyeti kush duhet luaj. Sepse pyetja varet si e bën pyetjen. Unë sepse ti ma bëre pyetjen ë kush do jetë? Kush do kush do jetë? Po për ty ai e meriton? Mendoj se, shiko, me faktikisht Kastrati, po. Kastrati dhe Sheri po. aktualisht kanë kanë marrë minuta dhe luajnë një kampionat shumë prestigjioz, më siç është Serie A. njëri në Serie B e njëri në Serie A, por megjithatë unë do thoja që faktikisht pyetja juaj, domethënë lidhur me Strakoshën është që në momente të caktuara, në po. momente të caktuara Strakosha, domethënë është njësoj si Foti. Më njësoj si babai jo, vet. Nuk e ka arritur. Jo, jo. Edhe foto, një herë. Foto ka qenë më mirë. Jo, jo. Foto ishte shumë i mirë. Po, por shumë i mirë. Priste sa gjëra që ishin të papritura. Dhe hante në një kështu që ta habiste. Po mirë pra, se, se s'mblet më. Unë tani tifozi Dinamos. Shiko, unë tani nuk krahasoj kush është më i mirë, ja? Po kush është më i mirë? Ai, ai, këtu. Po, Foto Strakosha apo në këto momente? Po. Për mua Foto është. Foto është më i mirë se i biri. E di pse? Po. Gabimi që bëri Tomasi është që në momentin që u largua nga Lazio, pati një periudhë që atje ku shkoi u duk sikur vari dorezat në një vend që no, dhe megjithatë, dhe megjithatë, megjithatë ai prap ishte pjesë e kombëtares dhe ishte titullar te kombëtarja. Edhe pse edhe pse minuta se ka një gjë. Në kombëtare me minuta zero është që problem. Sepse të tërë ata që shikon atje në momentin që vinte Strakosha, Kastrati A duhet ta kishte thirrur Kastrati kishte Kastrati kishte një paraqitje shumë A duhet ta kishte thirrur Etrit Berisha? Tani tani Etrit Berisha në momentin që është pa skuadër, më okay, sigurisht okay. që Vijmë tani në te mbrojtja, kush do luajë një herë dhe pastaj Shiko, tani Mario Mitaj dhe Ivan Balliu janë dy anësorët. Dy anësorët. Në moment të caktuar mund të jetë Ysaj. Në mos mund të jetë Ysaj, po për mua është si e mendoj unë. Ivan Balliu. Ma po sigurisht. Në qendër është e padiskutueshme Berat Gjimshiti dhe dhe Ismajli? Gjimshiti Ismajli, është Ismajli, Ismajli bile meqë më jepet rasti në po, këto momente, po. kërkohet nga dy skuadra dhe jo më larg se ka, por Napoli E ka në radar të vet. Ismaili. Po, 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 është. Do kjo është serioze se unë e kam lexuar lajmin. Nuk e diskutoj. Jo, më jo. Napoli do marrë Ismailin. Do të thënë është në radar të Tani edhe Ismaili nga Kosova, Gjimshiti në fakt se e thon kot ata nga Kosova, në fakt ai është nga Lugina e Preshevës. Tani megjithatë dhe bashkëshorten e ka serbe. Tani po, thuaj diçka këtu. Po. Tani po. kjo është e rrallë. Gjimshiti, kapiteni i ekipit, bashkëshorten e ka serbe. Dhe tani të na thuaj diçka. Landi, jo që është kapiteni i ekipit, po? por unë e kam thënë gjithmonë që ë nuk them se u bë mirë që ia hoqën shiritën e kapitenit të Elseid Hysaj dhe e mori Gjimshiti. Jo, mirë tani, se meritonte tani, tani Hysaj përpara këtij tani. Unë çka kam pasur për Hysajn, i kam thënë gjithmonë të kam ndjekur dhe është e vërtetë. Të kam ndjekur, në shumë ndeshje, në shumë ndeshje Hysaj ka lënë, do të thënë, ka lënë shumë, shumë, shumë për dëshiruar. Sidomos në ndeshjen me Izraelin kur luanim me kur trajneri ishte Edi Reja. Megjithatë, një nga lojtarët që na bën të ndihemi krenar, domethënë po? të ndihemi krenar në kampionatin në Serie A, sigurisht është Gjimshiti. Po? Atalanta u bë vite që është në kompeticione, luan kompeticione shumë të larta, në rolin e liderit dhe jo më larg se para një, një dy vjetësh ai ngriti ngriti kupën e dytë për nga rëndësia. Ore, se mos i thotë ajo Serbia Shiko, Serbia... Mos lë të dhe aq mirë ti, ore. Serbia para se ta ketë Kosova... Tani, jo, pyetje, Serbia, me kë është? Serbia. A të këto, a është punë brenda familjes. Ha, s'e dim dot atë. Po ne, po, po ne brenda familjes nuk po, nuk po gjejmë dot Tirana Partizani, jo të gjejmë Serbinë me atë. Po tani, ja, e bukur është. Jo, kjo është shumë e bukur. Serbe, kjo është... Ore, bashkëshortja e Gjimshitit në 7 qershor, me kë, me kë do bëj tifozlik? Për kë do bëj tifozlik? Unë do, unë mendoj, unë mendoj që ajo duhet të jetë me Serbinë. Unë. Ajo duhet me Serbinë. Besoj po. Po fëmijët, ai ka dy fëmijë mos gaboj? Po, po. Dy po, po fëmijët? Shiko. Me babin. Më fal, ka ndonjë gjë të keqe të jetë me Serbinë ajo? Jo, serbe është tani, s'mund të. Tash jo, ajo nuk ka gjë të keqe, po ky ça burri është ky femine shqiptar tani, që s'e bën gruan për vete të bëhet me Shqipërinë? Po ky ka një gjë që do, do bëj gola në disa mënyra, kështu që do t'i fitoj gola në disa Ah, kjo është batutë e bukur. Po, ah, do të rakitë për këtë. Do bëj gola në po, mënyra tjera. Po, e bukur. Mbaruam me mbrojtjen, mes mesfusha. Pak a shumë dihet. Ylber Ramadani. Ylber Ramadani. Po, po, Ylber Ramadani. Çfarë goli kishte bërë më, ç'ishte i gol më, ë? Ylber Ramadani, Qazim Laçi, që ka bërë një, domethënë, për mua është, domethënë, kupton? Kristian Asllani. Po Kristian Asllani sigurisht, më kupton. Playmakeri. Tani ajo që Tani i katri. Tani po Nedim Bajrami, s'ka. E sigurt? Po sigurisht. I ngathët më. Po sigurisht. I ngathët dhe jo shumë i fortë fizikisht. Akoma akoma nuk po akoma nuk po e jep Arbër Hoxha, nuk po e gjen Arbër Hoxha që nga minuta e parë. Domethënë, është këtu është, po si, tani. Si ka mundësi? Nuk e Çfarë ndodh? Nuk di çfarë, domethënë, kupton. Dhe mendoj, mendoj që sulmi do të jetë, domethënë do të jenë të dy, do them që do luaj me të dy, si me Armando Brojën dhe me Rey Manaj. Armando Broja do jetë që në minutë e parë? Shiko. Në çfarë gjendje është tani? Është mirë, nuk diskutohet që është mirë. Landi, unë e kam thënë gjithmonë. Kombëtarja jonë në momentin që flasim ne, ka një lider që quhet Gjimshiti. Është kapiteni i ekipit tonë kombëtar, është sepse kombëtarja ka nevojë për një lider. Është lider? Është lider. As nuk I afrohet Lorik Canës? Është është lider, po po po. Në natyrë? Po bile bile me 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 trofet dhe me ato me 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 ato gjëra që po luan sigurisht. Shiko, Loriku, Loriku ka mbetur simbol. I një kapiteni. S'e ka bërë dot njeri. Ka mbetur simbol i një kapiteni për vetë faktin si brigadier si i thoshim ne në vitet 80. Shiko, ka një gjë, energjia, performanca dhe ajo egoja e, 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 e Lorikut që në momente caktuara tani Loriku na ka bërë që na la me një lojtar mangut vetëm nga egërsia për dhe, sepse Loriku kishte një gjë që edhe ndërhyrjet kishte ato. Pavarësisht skenat e Lorikut me shqiponjën, me tifozat, me atë, domethënë sepse e para punës herë bashkë me Asin ka qenë kosovarët e parë që erdhën. Kupton? Po. Loriku fare mirë, fare mirë në atë kohë mund të zgjidhte edhe kombëtare tjetër. Mund të zgjidhte sepse ai jetonte në Zvicër. Me Francën më e kërkua? Ore, jetonte në Zvicër, ai mund të zgjidhte edhe Zvicrën sepse Ore, edhe Zvicrën po, po me Franca edhe Franca. Kupton? Dhe kur erdhi, kur erdhi, unë e mbaj mend shumë mirë sepse kur erdhi atëherë, e direkt ndeshjen e parë ka luajtur me U21 vjeçarët. Po, e mbaj. Edhe thanë që shiko, ky burri, domethënë, ky burri s'ka ardhur për të luajtur me U21-shin. Ky ka ardhur për të luajtur me Tani, një pyetje kam, ore, Nedim Bajramin se e kemi harruar ne të gjithë me atë me atë që u bë atëherë që çuam në gjykatë më të lartë për në shtetësinë shqiptare. Mban mend? E, e ka justifikuar? Po, sigurisht. E ka justifikuar. As nuk diskutohet. Tani, okay. tani unë këtu kam po? disa gjëra, domethënë po, kam disa gjëra. Po keni çmë atëherë në smushi që bëjnë djegim fare? Ja pra ma, domethënë tash se këtë këtë, këtë keni ju gazetarë që edhe pse nuk jeni të sportit, disa gjëra sporti ose më mirë, kombëtarja prandaj është e bukur, sepse kombëtarja nuk është klub, Landi. Por kombëtarja ka një gjë që do të kërkoj ndjesë se bëj që nga regjia një publicitet dhe kthehemi. Një minutë. Pa merak. Publicitet. Një falënderim për institucionin monetar MoneyGram AK Invest që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV me sloganin e njohur transfero shpejt, gjithmonë më shpejt kudo dhe kurdo. AK Invest, institucioni i pagesave për shërbime MoneyGram, risjell shorteun për klientët e tij. Klientë të dashur, çdo tërheqje apo dërgesë që do të kryeni nga data 14 prill deri më 14 korrik, pra nga 14 prilli deri më 14 korrik, Me shërbimin MoneyGram në çdo zyrë dhe agjent AK Invest do t'ju mundësojë të bëheni automatikisht pjesëmarrës në shorteun që do të zhvillohet në E Diela Shqiptare në Televizionin Klan më datën 20 korrik 2025. Pra, në E Diela Shqiptare në Televizionin Klan më 20 korrik 2025. Sa më shumë transferta me MoneyGram, aq më shumë merrni pjesë në shorte. Për çdo një transfertë ju do të kualifikoheni menjëherë si pjesëmarrës në shorteun, nga i cili do të ketë 6 fitues me një çmim 50.000 lekë të rinj, pra 6 fitues me një çmim 50.000 lekë të rinj. Sapo të kryeni transfertën e tretë ju kualifikoheni dhe si pjesëmarrës në shorteun nga i cili do të ketë 7 fitues me një çmim 100.000 lekë të rinj, pra 7 fitues me një çmim 100.000 lekë të rinj. Përdorni pra MoneyGram dhe fitoni. Faleminderit edhe një herë MoneyGram AK Invest, institucionit monetar që mbështet emisionin Dekalog këtu në Dritare TV. Faleminderit, kthehemi në transmetim normal. Ë Tami, ore ç'a duhet bëjë ky Ernest Muçi më shumë se sa ka bërë që Silvinjo ta fusi në formacion? Mendoj që duhet kapi për qafe Silvinjon, se më tepër. Ç'a bëj më? Ta kapi kështu për qafe ti thotë për qafe, a tha se the. Se atë që po bën Landi, atë që po bën ke Beshiktashi, që është është një skuadër, domethënë, nuk ka Le që më pëlqen shumë dhe kjo që është produkt, nuk ka ç'a të bëjë. Produkt 100% i kampionatit tonë. Në një moment caktuar aty vajti një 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 trajner holandez, Brenkost, Bekrost, edhe ai kur shkoi atje, Domethënë kishte e shikonte pak problematik gjendjen po. dhe u duk sikur sepse është si puna e saj që shiko futbollistat shkojnë dhe me me manaj, nga menaxherët vlerësohen ose ose ndikohen nga shumë gjëra, por në momente të caktuara që ka luajtur, jo që ka shënuar, dhe ai ka një gjë që është ai gjakftohtë, domethënë ai edhe veprimet që i bën. Ka probleme me karakterin, domethënë që zihet, ka probleme me jo, jo, trajnerin jo, këto. Nuk ka. Fare, nuk ka. Po atëherë po çka ka ky? Thash një herë, është një lojtar. Çka ka çka ka Silvinjo? Është një lojtar, po thotë Tami që po Kështu që ai trajneri që që po kë kemi ne me me atë trequartist siç është. Presidenti, presidenti i Beşiktaşit po? e bleu plot 11 milion euro. Kur vajti e bleu, e mori me avion privat, i kemi parë të tërë ato. Po si ka mundësi pastaj? Çka ka? Ka ndonjë problem? Nuk arrij ta kuptoj, ne gjithmonë edhe në konferenca të shtypit i kemi thënë, i kemi thënë Silvinjo Dhe si është përgjigjur Silvinjo? Sigurisht është, ore Silvinjo thotë që shiko, do t'i vi radha, domethënë është futbollist. Sa vjeç është? Është futbollist. Po çfarë më ai po, po shkon 20 sa vjet, 27 vjeç është, domethënë është. Po kur t'i vi radha ti mos? Po tash kur të vej 35. Tani, pyetja ime është, si një trajner brazilian mund të përballojë një ndeshje kur luan kombëtarja e Shqipërisë me Serbinë? Aty duhesh edhe trajneri i Rrogozhinës apo i Laçit? Që të jetë një shqiptar që ta përballojë. Ka se ai s'ka të njëjtat emocione. Landi, pavarësisht se ne bëmë një kështu, këdo që të pyesësh nga ata që ndjekin futbollin shqiptar për kombëtaren, po? Domethënë lëvizjet në ekipin kombëtar nga një ndeshje në tjetrën mund të jenë një ose dy lojtarë. 11-ja, 11-ja. Pak a shumë ajo. Është pak a shumë. Domethënë Vetëm vetëm kur kemi probleme, shkojmë në varësi, mund që dëmtohet dikush, që nuk luan Smajli, mund të luajë Kumbla ose mund të luajë një tjetër. Vetëm në raste të caktuara diskutohet nganjëherë sipas kombëtares diskutohet Ivan Balliu me Elseid Hysën, po. Në krahun e majtë dihet, qendra dihet, mesfushorët dihen. Sulmi ka qenë në varësi, kur Broja është i dëmtuar, normalisht kemi probleme, kupton? Sepse faktikisht edhe Daku, Po do edhe ti thua Armando Broja do jetë me në sulm Unë them që do jetë me me, Daku. me Rey Manën. E me Rey Manën, po, Me Rey Rey Manën, Manën. po. Ka, Mendoj dhe që- ai në, në... mendoj që do jetë Tani me Rey Manën. ekipi ekipi serb. Është dhe dhe njëkohësisht derisa të dali. A, tani përpara se të komentojmë ekipin serb, presidenti Vučić në një takim me kombëtaren e Serbisë tha që shkoni në Shqipëri dhe fitoni. Ky ishte nxitje për luftë, në thonjëza, apo motivim? Si e more ti këtë? Tani, kjo është ashtu siç bën presidenti Vučić, që dhe presidenti Vučić nuk është burrë më i mirë se tërë ata tifoza, domethënë për mendimin tim. Sepse sepse edhe kjo pyetje, edhe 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 ky ultimatum që që ia jep një trajneri, ndërkohë që trajneri e ka marrë me sportivitet, sepse këtë gjë E di shumë, më, e di po, po, këtë, po sigurisht Dragan e ka marrë- po pse nuk Stojković. Po pse nuk e Ka di? qenë futbollist i mirë, a? Po shumë, as nuk diskutohet. Po si trajner si Shumë, shumë, edhe si trajner. Edhe si trajner. Po me ka çuar, më, fakti është që me Serbinë ka bërë shumë mirë. Edhe pse brezi lojtarëve, Po? edhe pse brezi lojtarëve nuk është nga më të mirët. Ky nuk është nga më të mirë. Ti marr me radhë tani. Tani ti marr me radhë. Ore, si Për do- portierët, Rajković, Petrović, Jovanović, Rocic, Rosic. Shiko, të tërë, thash një herë, domethënë, me, në krahasim me Serbinë, kur them me Serbinë, nuk llogaris Serbinë e madhe, ë, domethënë sepse Serbia historikisht kur ishte bashkë me Kroacinë e me këto, Jugoslavia. ishte ishte Jugoslavia, ishte E, nëse ishte tjetër gjë. Ishte tjetër Po gjë. Serbi, Serbi. Tani kjo se kjo Serbi normalisht për mua, Po. për mua Po. nuk është aq aq e madhe, domethënë përjashto, po them për shembull. Mirë, më, jo, ti marrim ti marrim domethënë nga portierët. Ka ndonjë që spikat? Kush është pë, titullar? Po si është ky Rajkoviçi. Me kë luan? Të, në kam, mos gaboj luan në, në kampionatin serb. është Serb. Kampionat, po. Vim te mbrojtësit. Pavlović Shiko, i shumë- Milanit. Po. Pa, Ai ishte i Pavlo- miri. Pavlo, Ai ishte i sigurt besoj. Normal, Se normal. si e vlerëson atë? Pse pse e bëre kështu? Po pëlqen, ë? Jo, jo se s'më pëlqen, por fakti është se, domethënë, kur më përmend një lojtar të Milanit, domethënë Të këputet shpirti. Jo, jo më këputet, edhe pse s'jam me Milan, mendoj që Po unë që jam me Milanin, si pikërisht, po pikërisht sepse ka disa emra aty, aty brenda, Më të mirë sepse, se sa. Domethënë, Më të edhe mirë se edhe sa. kur vjen puna, Jo, më të mirë se sa. Edhe kur vjen puna prapë se prapi Milani pa, prap çalon. Shiko, nuk çalon ekipi, po s'pati, domethënë, ka diçka. Nga soma me Milanin, tani dua Po, një deklaratë po tënde. po s'ka Igli Tare, deklaratë. Igli Tare, drejtori i Milanit. Di si tha një kolegu im këtu, po ti ishte në punë, me punë në Shqipëri Igli Tare, do ishte as shef sektori tha në Ministrinë e s- e Kulturës dhe të Sporteve, tha etj etj se ç'është një. Shiko, Milani është një brand dhe një emër shumë i madh, Landi. Shumë i madh. Mbas 15 Champions League-ave të, unë e përmend gjithmonë, mbas 15 Champions League-ave të Realit Madridit, Milani është me 7 Champions League-a, pastaj pastaj vjen Liverpooli dhe Bayerni me nga 6. Interi më pak sigurisht e Juve këto të tjerat e City s'llogariten fare. Por, Milani është në vend dytë me 7 Champions League-a. Që do të thotë, është një emër shumë i madh. I kuotuar. Mund të kesh qenë drejtori i Lazios. Ka bërë shumë mirë me Lazion, do të thënë, sepse fakti është që ka dalë drejtori më i mirë i Serie A, nuk Po, shpallur drejtori më i nuk të mirë i Serie nxjerr, nuk të nxjerr njeri se je bjond apo je i bukur Apo i je- gjatë. apo, apo je nga Shqipëria apo ato ti japin etiketimin Atë që për meriton. punën që ke bërë, Po. sepse mund të ketë pasur në punë, siç ka në çdo vend, edhe dështime, por të marrësh lojtar me 500.000 euro, e ti shesës nga 20 milionë nga 30 milion, sigurisht që sukses i ky madh. ky është marketing për sa i përket. Aftësi. Tani ku është ndryshimi? Me Milanin, me Milanin ka Tani ndryshimi është, ndryshimi është sepse unë mjafton t'ju them vetëm një gjë. Çdo drejtor ke Milani e ka pasur rrogën gjithmonë mbi 3-4 milion euro. mbi 3 në vit, në sezon. Çdo drejtor si punë e Iglit. Tani Igli për shkak të një realizimi të një ëndre të madhe dhe realizimit që tha mu realizua sepse ne edhe Ëndre fëmijërisë. Edhe te Panorama Sport ne kemi botuar, domethënë ke, kemi botuar shkrimin që Igli e kishte, domethënë realizimi një ëndre sigurisht në momentin që ishte në Itali dhe kur ishte ke Lazio, ë, sepse kur je ke Lazio, ti e mendon nesër pas nesër një drejtor edhe ke Juvja, edhe ke Inter, edhe ke Milani, flas ke emrat e mëdhenj. Sepse Lazio nuk ka krahasim me një emër të madh siç është Milani. Dhe sa e ka rrogën tani As Igli? në- Igli ka bërë një kontratë dy vjeçare me një rrogë 800.000 euro në vit. Po pse kaq pak? Po tani kjo... Ka bërë këtë kompromis. Kjo, kompromisi është bërë i Ka ulur pagën. Kompromisi është bërë i tillë, sepse e para punës edhe Milani ka probleme. Domethënë, Milani nuk... S'mund ta kishte 3-4 milion euro. Milan, domethënë, ai ka pranuar këtë gjë, sepse mjafton, domethënë, thashë një kjo mund të jetë në plan të dytë. E, kuptoj. Pavarësisht sa ana financiare. Ti parashikon që ai të ketë sukses? Tani, unë parashikoj sepse ai direkt ka filluar, ka filluar punën, ditën e hënë është bërë prezantimi, Për mbarë kombin shqiptar është një nder shumë i madh që një legjendë e futbollit shqiptar dhe kombëtares shqiptare, mbas eksperiencës si futbollist me skuadrat në Serinë A, mbas eksperiencës drejtor i një skuadre si është Lazio që dhe ajo është emër, të shkosh ke Milani për mua është një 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 ëndërr e realizuar e një e një legjende të futbollit shqiptar dhe këtë Igli tashmë e ka bërë realitet. Ditën e hënë ai është prezantuar para skuadrës, ka filluar punën, puna kryesore. Ça kënaqësie ti. Igli urime, Roland faleminderit përqafime. Një komunikim nga më të rrallë, domethënë ça krenarie është që një bashkëkombas i yti, as nuk e diskutoj. Për më tepër që unë vllain e Iglit Auronin po, kemi qenë shok edhe sigurisht ne kemi ne unë kam respekt për edhe për babain për Isain. Por e mbaj mend që të vogël kur vinte dhe dhe lunin ato 10 minuta në pushim të ndeshjes, kujtohet? I ke parë? Di, po, e di, e di, as nuk e diskutoj edhe. Dhe çfarë krenarie është që ky Igli Tare ti? Dhe është dhe është të arrijë drejtori i Milanit. Dhe është një kënaqësi shumë e madhe. Ka filluar direkt punën sepse Milani, ë, sigurisht që ka probleme. Domethënë edicioni quhet pothuajse i dështuar. Po, jo, Igli Tare do ketë sukses apo jo? Unë do them, unë do ta ngrejë Milanin apo jo? Unë them që do ketë sukses. Do ketë sukses, thashë një herë. Ë, ka filluar punën dhe ai Trajneri që mendoj unë mund të jetë Kush mund të jetë Allegri. Allegri. Domethënë as nuk e diskutoj sepse po mirë, ata... diskutoheshe Vincenzo Italiano, trajneri aktual i Bolonjës, por nga lajmet që vijnë nga nga vendi fqinj, ë duket se ka rifreskuar kontratën me Bolonjën, e cila po bën shumë mirë në në Serie A. Mirë, Allegri është shumë mirë. Po nuk, nuk diskutohet fare, më kupton, sepse Fjala jote në vesh të Perëndisë. Dhe dhe them, por ndërkohë ka shumë probleme, ë, sepse jo, ka, duhet të mbaj, duhet të mbaj Aktualisht lojtarë, për shembull, Teo Hernandez, Leao, janë disa futbollista që kërkohen nga shumë klube. Edhe Reijnders. Dhe po, normal më normal, po mora këta që që duhet të duhet të janë gati me valixhe. Tundimi ndaj milionave sepse ata sigurisht janë që nevojë skuadra ka nevojë për reformim, ë. Dhe ai ka të gjitha, sepse mua më pëlqen zgjuarsia e Iglit, është një lojtar ka kreativitet, është, sepse ka fantazi. Edhe si lojtar, edhe si futbollist, domethënë me ka ka diçka Landi, me performancën që ka pasur Igli, është një lojtar shtatlartë dhe normalisht lojtarët shtatlartë kanë problematikën e tyre për sa i përket përshtatjes në fushë, sepse vetë statura është e atillë që shiko, domethënë kupton, nganjëherë themi për një lojtar të gjatë, po ha, se ky vetëm me kokë nuk pason dot andej këtej Igli, të gjitha gjërat i ka pasur, por ajo që ka qenë më e veçanta e Iglit është Inteligjenta, inteligjenca për sa i përket momentit që ka pasur, sepse t'i marrësh me 500.000 euro, e t'i shesësh me nga 20 milion euro, këto janë gjëra të dokumentuar ke Lazio. Pavarësisht se gjërat pasaj nuk e di si shkuan më vonë edhe presidenti i Lazios kishte ato të Okej, tani, kthehemi edhe një herë te këtu. Cilët futbollistë vlerëson te ekipi serb? Pra, jem te mbrojtja Pavlovic, se aty mbetëm ne. Tjetër kush është? Simic? Po. Me kë luan? Po, Simic, shiko, shumica këtyre luajnë në kampionatin serb? Luajnë, shumica këtyre luajnë në kampionatin serb. Milekovic? Po. po Milekovic mos gaboj në luan në në Francë. Në Francë. Luan në Francë. Tani, po. Mesfushor. Kë vlerëson më shumë? Tani, Samarxhiç me kë luan? Këtë Serbi komplet atë. Serbi, ë? Këtë po ky ky është i mirë, ky Gudel, ky në Nemaja Gudel. Nemaja Gudel. Po. Me kë luan? Serbi dhe ky Serbi, Serbi po. Stanic, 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 po. Shiko, nga të tërë këta... Po me Milinkovic Savic? Po, po pra në, në, në Francë. Ku është? Në Francë. Jo, s'e kam këtu. Jo, më fal, ka, ka shkuar në Arabi. Në Arabi, po s'e kam marrë. Po, po si duket e, s'e, s'e kam marrë. Po. Të është habitshme kjo. Tani, në sulmues. Tani, Foli çik për këtë, e, Luka Jovic i Milanit po, prap. Sigurisht. Dhe përbindëshi Dusan Vlahovic. Tani, foli çik për këtë. Tani ky është Ky të rrasë petlën ky. Jo, ky të rrasë petlën. Kush do mbajë këtë? Ky të rrasë petlën, po unë personalisht pritshmëritë e këtij i kam më të mëdha. Domethënë i shoh çik më të mëdha. Domethënë, domethënë duhet karakteri i keq? Është i çik, domethënë, jo, flas duhet duhet të ketë duhet të jetë akoma më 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 i egër si thonë, domethënë. Po pra, po pra, është është dhe dhe është është problematik. Shumë, ashtu. Ai do ketë probleme me edhe tifozat do jenë pak kënaqur me të, do do luajë keq. Sigurisht. Tani, por por po? ndeshja është futboll. Landi, domethënë, ajo, ajo që unë për shembull këtu e shikoj një ndeshje normale, ëh, domethënë të garantoj 100 Tani, të lutem regjia, ma kthe edhe një herë Shqipërinë, se do të bëj një pyetje, do të bëj një pyetje 1 milion dollar. Kush shën, jo, jo Shqipërinë kombëtar. Kush shënon gol? Shiko, është një ndeshje e para punës një herë, ne na duhet fitorja, nuk as çdo rezultat tjetër për ne është dështim. Ah, do të thënë, Jo, jo. nëse ne nuk fitojmë, Është dështim. nuk S'ka, nuk humbasim shansin për botën. Nuk ka. Nëse fitojmë, No, nëse fitojmë po. kemi mundësi për të shkuar. Sepse Po. sepse ka një gjë. Po, ne shkojmë Ne fitojmë këtu me Serbinë. Po. Dhe duhet të shkosh për të Për të mos u fituar. mundur. Ore, për të fituar, por për mos u mundur. Në Sepse në Letoni. Sepse ne për Në Leto- flas në Serbinë. A, në Serbi, ndeshjen në tetor, në tetor. Landi ka një gjë. Shiko, edhe Andora, edhe Letonia kanë rëndësinë e vet. Po, sigurisht. Dhe Anglia, Duhen dhe Anglia, gjashtë pikë. unë e kam thënë, dhe Anglia, se ka diçka. Ti u mbet, Ka sa u Angli. mbet. Shiko, ti më gjashtë, ti mund të lesh 6 pikë Po. me Anglinë, ndërkohë që Serbia mund të lej 3 pikë atje dhe mund të marrë një barazim. Ah, Merr një barazim, ka rëndësi. Ka rëndësi. Tani, ne garën e kemi me të tëra skuadrat, ë? Por- që nga Anglia, po direkt- që nga se, tani, garën direkt me Serbinë, me Serbinë e di si e kemi? Po. Me Serbinë e kemi që dy ndeshje kemi ne. Edhe këtë e kuptojnë të Baza, tërë. baza. Që do të thotë, një në Tiranë, një në Serbi. Këtu fito? Ne duhet që në takimet ballë për ballë, Po. të cilat mund të dalin dhe 0-0 dhe 1-1, duhet ta kemi gjithmonë, duhet të jemi sipër Serbisë në ballafaqimin drejt për së drejti. Ah, që të kaloj. Që do të thotë, nuk mund të mund ose mund të dalim barazim, fitoi Serbia atje, ne jemi poshtë Serbisë. Se i bie pasaj, i bie pasaj të, të rafim Tani. Anglinë. I, më fal, i bie të mundim Anglinë pasaj. Po pra, parashikimi Dhe prapë yt se sa prapë. del ndeshja. Prapë se prapi. Shiko, unë ndeshjen e shikoj me rezultat 2-1 fiton Shqipëria. Fiton Shqipëria. Për mua. 2-1 Tami Kona për Shqipërinë. Armando Broja, Armando Broja, Po? Armando Broja dhe dhe një lojtar tjetër që që mendoj unë që që do bëj gol është Cristian Aslani. Cristian Aslani. Po. Dhe këtë gol mendoj që do ta bëj me penallti. Sa e bukur kjo. Tani, kur të bëj gol Shqipëria në ato momente, çfarë do bësh ti? Mund të ma mund të ma thuash këtu, çfarë do Po, bësh ti? tani- Jo, jo, këtu, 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 Tami Kona. ka një gjë. Jo, jo, këtu, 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 këtu. Shiko, nuk nuk ë, Nuk e parashikon më- dot, Jo, jo, se më çfarë ka- mund të bësh. Më, më ka arritur ka deri nga vitet 2000, Po? deri nga vitet 2000. Çmendeshe? I kisha i, I kisha kishe gjërat, domethënë, kupton, pavarësisht se mbas Shpërtheje. jo, por pavarësisht se mbas 90-s, Po? për shkak të të profesionit, kam parë shumë ndeshje, domethënë, vetëm se- jo, jo. me Serbinë nuk është Jo, jo, se- ka një gjë. Jo, jo, po të them, shiko. po, po. Vetëm t'ju them, kam parë nën finale në Champions League direkt në stadium. Nën finale Champions League. Nën finale. Evenimenti më i madh për mua në futbollin evropian dhe botëror është një finale Champions League-s. Këtë e them pa doreza. Kampionat botëror, ndeshje nuk kam parë. Eliminatore evropiani, fal Shqipërisë edhe edhe kur s'kam qenë në Shqipëria kam parë. Ke parë. Finale, finale nuk kam parë. Nuk e parë. Por nuk e krahasoj. Parë thot për në stadium, ore, Për jo në stadium, televizor, ore, jo, se, jo. se, se ne, ne, ne të rinj, do adoleshentët e viteve 80 gati thoshim që kur nuk shkon në stadium, nuk quhet që e ke parë ndeshjen. Nën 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 finalet e Champions League-s. Nën finale. Domethënë finalja, finalja e parë e Champions League-s ka qenë me Milan Barcelona në Athinë.